Sfidat kanë qenë të shumta që nga përzgjedhja e shkollës, që nga përzgjedhja e le të themi e profesionit, sepse në fund të ditës është një profesion. Në fillim kam qenë gjithmonë midis ekonomisë dhe teknologjisë. Më desh pothuajse një vit i tërë të mendoja përfundimisht se cilën do zgjidhja. Për mua ka qenë një zgjidhje vërtet shumë e vështirë, por në fund të ditës zolla pasionin për teknologjinë.